Përshëndetje, përshëndetje, çuna, mirë se vini tek video e re. Sot kena me loz Brookhaven. Kjo është video ime e parë, nuk do jem me fytyrë, por derisa të arrim 100 subscribers, atëherë do bëj face reveal. Si që shikoni, unë për vete të sotër, edhe kuptoni, ajo është avatari im, edhe kështu që unë jam një brand new content creator dhe të ju lutesha të bënit like and sub, do më ndihmonte shumë, dua të arrij 100 subscribers edhe that's all. So, yep. Jam një brand new content creator. Prisja ulim pak zërin. Prisni, çuna. Se është pak si shumë loud. Kaq. Ok, çuna, tani do lozim Brookhaven. Dhe si që shikoni, këtu jemi komplet. Që gjithë kam fake avatar këtu, vetëm po të shikoni këtë e tjera, këtu super fake avatar, dhe nuk komplimentoj për fake avatar, po thjesht po thosha kot. Kështu që tani, çuna, me Lamborghini, vllai. Prita që qik 200 këtë unë. 200. Super, vllai, super. Opa. E plasëm, po s'ka gjë. Kështu që kjo është video ime e parë, ju lutem, çuna, like and sub, like and sub. Si që duket, na i pas ka marrë vendin atje, ca njerëz. Kjo që nga, nuk që nga lagje shumë e populluar, po hajt. Që nga lagje mirë. Kështu që do thoni ju, a me që do marrësh? Qa shpje do marrësh? Okej. Unë atë që mund e marrë, po sot për videon time të parë po e bëj pak special. Po marrë në një shtëpi që këto do marrë, këto, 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 vllai, këto, kjo, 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 kjo. Kjo është shtëpi super, kjo. Jo, gjëna, kush ka vdekur aty, gjëna? RRP. Opa, ja futa qika min. Ja futa qika saj, po hajt. Kështu që, çuna, këtu, po doni të më bëni ADD, e pat atë emrin tim. Për një sekundë se më nxjerr këtë lëkurën avatarit kështu, për ta bëj çik reset. E kuptoni? Kështu që tani jemi këtu, të hedhemi pak në pishinë. Bro. Do atë po në të prit të shkojmë çik në chat, thonë. Tu vetëm ide sa ka. Tu vetëm ide sa ka edhe school RRP. Kaq bëjnë. Dhe ca RRP të tjera. Okej, kështu që, çuna, tani duhet t'ju tregoj emotet që kam. Nuk kam shumë emote, po kjo është Backrooms Dance, Backrooms Dance është ai. Më pas kemi këtë tjetrin, te kishte një shoku im, po ja mëra ati e kishte shumë të bukur, edhe më pëlqeu edhe mua, me që më shkonte edhe me mini flashy. Më pas kam këtë amigatito, miau, miau. Okej, mjaft, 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 mjaft. Okej, tani që do bëni ju, do thoni, çuna, me që këtu në Roblox unë jam një bebe, unë nuk duhet të marr makinë reale, por duhet të marr një makinë të vogël. Prisni një minutë sa ta marr këtu. Dhe ja qa makine do marr. Kjo është super makinë. Se që shikoni, vllai, ti vëdhe i qik turbo dhe jemi rregull. Nuk ma ka dot makina nga kjo, në shën. Çuna, e quni, që bët? No way, no fucking way. Bro, unë jam me një makinë që nuk e di nëse ngjitat mali, po ajt. Po për të provoj. E di që ke, çuna, nuk do marrë më Lamborghini, po do marrë këtë. Dhe kjo është makina ime personale, deri sa të rritem qik. By the way, unë jam 11 vjeç dhe los Roblox. Growman. Dhe ditëlindjen kam 16 shkurt. Shu që vy, dhe ajo që nga. Prit ja nis çik me driftun këtu. Me, shut the fuck up. Bro, sa annoying që janë këta. Shumë annoying. I was just chilling, bro. Tani çuna do provoj tiki çik te maja. Te maja çuna edhe goca se edhe gocat janë, na shikojnë. Kështu që do iki dhe çik te maja aty lart. Kështu që tani po ngjitemi. Do ngjitem që këtu se përtoj. Dhe më pas e videot e tjera që do bëjnë dhe jo me Jump for Brainrot, Escape the Tsunami, Rivals, you know what, Knockout, që është e loja, nuk e kam lozur ndonjëherë atë lojë, po, hajt. Kështu që, jep. E, te, te, mbushe, mbushe. Faktikisht e di çke, kjo makinë që nga shumë e mirë, dhe përdor për rrugë të gjata, do të thënë nga Vlora deri në Tiranë, me këtë makinën do iki. Për ta lëshë që këtu se ka. Bëj shaka se nuk. Pa, po, po me skateboard, si e si Jo, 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 jo. Pa, po me skateboard, si e si Po kjo s'ka turbo. Prit. Për një sekund. Okej, ja qua. Vllai, po më duket mua për shpejt. Shikoni çik si e si. Po më faktikisht kam këtë që tua unë atë. Kam këtë premium, only premium. Ok, që po bëjnë ta? Ok, kjo mos. Kisha vërtet. What the fuck is this fucking girl doing? What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck? Ey, yo, ey, yo, ey, yo, ey, yo, ey, yo, ey, yo, ey, yo. Ey, yo, ey, yo. Po këquni? Brother. Pse gjithë kanë ashtu? Prita, prita, marrni këtë. E di që jam i vogël, po pa e ngas. By the way, kam bundle super, super, super happy face. It's cute. E di që do ja lëshoj këti njërë gardë, do e marrë kështu me Ferrari, do me thë, është varri mi këtu, ku është ajo makina? Do të marrë makinë premium. Do marrë këtë, do marrë këtë, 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 këtë do. Bye! Oh, man! Man! Po ma kep se po ri në ajër, kot një pyetje. Okej. Ti vë dhe një çik turbo dhe tani dhe ndjekim se ku po vete funerali. Okej, kjo është një ide i tinkim. Edhe ec. Okej, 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 okej. Çuna tani nuk e di se qa pati kjo makinë, po ajt mo. Oh, njëri pas ka marrë një super mansion, mansion me sa duket. Dhe këtu kemi gjithë makinat expensive, më të mirat. Bro, how did he fucking god? got that vehicle? How the fuck did he got that vehicle? How the fuck? How the fuck did that guy get that? Bro, që gjithë që nga kështu, okej, hajde, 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 futu, futu, futu. Edhe pse nuk është shtëpia ime, po. Bro, ja kush xhipi, ja kush xhipi, ja kush xhipi, ja kush xhipi, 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 xhipi. Opa. Okej, që na u futa këtu tani. Ku do e lëri ky makinën se di fare. Më falni nëse godita pak, po. Hajde. Mos më bë ban, mos më bë ban. Rëshuat si cool house. Cool house. Bro, what? What the fuck did I do? What the fuck did I do? What the fuck did I do, bro? Ooh, headless. Vari lesh më. Unë dhe ja komplimentova shpinë. Qa i bëra? A, vetëm se kanë këto makinat. Kështu, ha? Po i kërë që në. Marrë qik buketin këtu unë. Praktikisht e di çka. E di qa po bëj. Më mirë, prisni. Po bëj kështu. Ku është ajo fjarë? Ajo makina e varrimit dhe do bëj gjasë sikur jam different person. Ja ku është? Do marrë këtë makinën e varrimit unë. Do thosh ti jam e sot i bësh. Dhe modifikoj dhe t'ja vë para shpis. Dhe thënë para pronës së tyre. Para pronës së tyre t'ja vë. Dhe s'më intereson fare. Ja bllokoj çik rrugën këtu në atyre dhe ja. Tani meruni me mua. Tani meruni. Tani meruni. Bro, qa gjë është kjo? As poshtë asaj nuk mund të futem. Po dëllin ata direkt unë këtu. E gjëni. E di që kjo që më mirë, po futemi të lozim këtë Jump for Brain Rots. Kështu që kjo këtë video të quhet dhe Jump for Brain Rots edhe Brookhaven, dy lojra. Okej. Si që më shikoni, ky është profili im. Në i kam, gjitha janë të vërteta. Kështu që tani futu. Jump for Brain Rots. Besoj se ju e dini qa do me thënë jump $67 million. Okej. Mos besi budalla. $67 million, bro. What the fuck is that? What the fuck is that? Oh, copyright, copyrighted, copyrighted. Okej, tani çuna prit ta kthejmë kështu. Edhe ja. Jep, tani. Prit marrë çik lekët unë. Pa prit se lek më duhet për të bërë upgrade këtu. Oh, mirë fare. Që nga lirë këto. Job, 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 Saur, job application for you. Bëj kot. Okej, tani çuna. Po i dhemi këtu. Bro, se e vështirë që qënka. Se janë këto që duhet i shmangësh, okej. Bro, what the fuck, what the fuck, what the fuck, what the. Bro, what the fuck? What the mother bitch ass motherfucker nigga in the world? Okay, qa ka kjo? Një Tralalero. Okay, I don't care. Po këtë që ka? Okay, pas ka një Dragon Calenari. Po të spot 5. Bë kam shumë se Orkalita. Prit, random event për Sunny's. 18 minuta. Okay. Dhe e bëj videon të gjatë. Kjo është video më i gjatë në channelin tim dhe video e parë, by the way. Kështu që çuna, like and sub, like and sub, like and sub. Like and sub. Bro, what the fuck? What the bitch ass motherfucker nigga? Okay, sorry. Shpejt, guys, shpejt. What the heck? What? Ke tani do edhem qik të lartë. Që? What in the world? Okay, ajo që nga vetëm një Tralalita Tralala që fucking s'na duhet edhe e di çka, e marr. Oh fuck na, oh fuck na. Fuck na, fuck, fuck na, fuck na. Shpejt, hidhu. Oh, si e bëra fix në time. Shpejt, fuck. Shpejt do e marr këtë. Ti këtë bëj jump. What? What? No, no. Oh, man. Man, që është kjo punë më? Prit se kam dhe këtë dragon, harrova t'i merja çik lekët. Okej, 22 bilion pak janë, prap. Kur të arrim 100 subscribers do bëj face reveal. 100 subs, guys. 100 subs. 100 subs. Okej, tani jemi këtu. Idhu. Bro, what the fuck in the world? Është shumë e vështirë kjo loja, mo. Edhe pse kam jumpin të mirë, po prap, kur ke shumë jump, është e njëjta punë, do me thënë që bësh çik bounce shumë. Shpejt! O shyqyr. O shyqyr. Gold Tralalita, gold Tralalita, do e marrim blata, do e marrim. Shpejt, shpejt i këtë Tralalita. Ec! Okej, mirë fare. Ua, ua, Gjuna dëshe, e pat edhe ju, e pe qa ishte. Yes! Unë pse mora gjopin me vetë. Okej, çuna, yes sir, yes sir. Okej, qa këtë. Qa duam, bro? T'ja japim? Bro, what in the? Po jap një job, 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 job. Po jap këtyre jobin se ky jobi mua s'më duhet. Ua, ku vajti ky? Please. Duhet t'i ndihmojmë këta, edhe pse janë begër, po duhet t'i ndihmojmë. Okej, tani po idhemi. Bro, what the fuck? Bro, unë u dha është së. Okej, tani do marrim në një Celestial. Shpejt, kërce. Bjerë sa më thellë. Okej, që në marrë dhe një Celestial. Wait, wait! Kë? Wait, wait, kë? No. Kë ka për s'ke mua? Scam. Wait. Nope. Wait, wait, wait. Thanks. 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 Ja pse gjithmonë duhet të bësh i mirë çuna. Direkt çuna. E di ç'ke çuna. Kjo ka qenë video, kjo ka qenë fundi videos, shpresoj të keni kënaqur dhe mirupafshim. Bye bye.